Doktor, a janë të informuar ose ndërgjegjësuar njerëzit mbi rrezikun e vërtet që mund të sjell mos vaksinimi, pra duke qenë që jetojmë në një kohë ku nuk është se shohim malarje në mënyrë të zakonshme, frusin në mënyrë të zakonshme, apo sëmundje të tjera të cilat mund të kenë qenë fatale dhe shumë të vështira për komunitetin, a janë njerëzit, a di njerëzit vërtet se çfarë do thotë që një sëmundje të rikthehet fuqishëm? E vërteta është që njerëzit nuk e kanë malarjen pranë, por Ebola është aktualisht në Afrikë një vatër aktive. Dhe efekti i vaksinës është pikërisht mbrojtja ndaj këtyre situatave të cilat do të thosha kthehen në një rrezik real për jo vetëm për shëndetin e fëmijës tyre, por edhe për kronicizimin e disa patologjive tjera, pasi sa më të vegjël të jenë fëmijët, aq më problematik janë në përballimin e virozave aktive të forta e kështu me radhë. Prindrit do të thosha, ashtu si tërë shoqëria në aktualisht, nuk manifeston një nivel të mirë, jo vetëm informimi, do thoja, por kujdesi për shëndetin e tyre. Në Shqipëri, aktualisht, do të thoja që vlera e jetës konsiderohet diçka e lirë, nga që e zotrojmë këtë potencial, nuk e kuptojmë rëndësinë e kësaj vlere të jashtëzakonshme që ne kemi. Kjo ndodh kur ne fillojmë rrugtimin e konsumit të shërbimeve shëndetësore pranë institucioneve që i ofrojnë ato. Por atëherë ndoshta është shumë vonë, dhe sa e kemi këtë potencial të shëndetit, ne duhet të bëjmë gjithçka që ta ruajmë dhe ta fuqizojmë atë. Imuniteti është arma më e mirë që njerëzimi njeh për të përballuar jo vetëm sëmundjet virale, por çdo patologji tjetër, qoftë ato sëmundjet kronike, edhe ato tumorale. Ndaj, do të përfitoja nga rasti për të bërë një thirrje publike të gjithë prindërit që mund ta ndjekin këtë intervistë, do thosha, të kryejnë kalendarin e vaksinimit si një garanci për shëndetin e fëmijëve tyre, por herë edhe atyre që kanë sëmundje kronike.